Ka qeni më dëruar reagimi i tregut financiar të Italis, si cili u zgjua të hënën me vendin që përshkon drejt një qeverie të djath. Treguesi i bursës së Milanos, fëtës e u hap me një ngritjet e letë në bizero dhe qëndroj në atë nivel për gjatë ditës. Si pas ekspertve, kjo është një sinjal pozitiv dhe politikisht neutralin zitu nga perspektiva për një qeveri të qëndrueshme. Lajmi mirë është se rezultati zgjedeve ishte i qartë. Kemi një qeveri që ka mazhorancë të gjerë dhe që rjedhi mirës do tjetë i qëndrueshme. Treqeve nuk u pëlqen pasiguria dhe në këtë rast, kjo aspekt është një qështi e zgjidur. Daj, kjo është pozitive për tregun. E pam në mëngjes, kura i ishte paka shumë neutral me një rritje të vogël. Vëmëndja tani do të jetë tek fondi evropiani i rikuperimi dhe se si qeveria e re du të veproj për të përmbushur kushtet. Italisi është garantuar një shumë prej 200 miljard eurosh që përbën pjesën më të madhe të të gjithë paketës evropiane 750 miljardëshe dhe kërkon një seri reformasht të konsideruara kyqe për një lëvrim efikas të burimeve financiare.